Përshëndetje, së pari faleminderit gazetarëve për mundësinë për të ardhur këtu dhe që na ndiqni. Ju kërkojmë ndjesë për vonesën, ekranet televizive ishin të zëna, siç ndodh rëndom kohët e fundit. Unë dhe zoti Ali Beaj sot duam që të ndajmë me ju dhe diskutojmë me ju disa nga shqetësimet kryesore në lidhje me raportin e Transparency International që u publikuan mbrëm, që për ne si opozit ka qenë një nga temat dhe një nga çështjet për cilën kemi folur më shumë gjatë 7 viteve të fundit, korrupsionin, që tashmë nuk është vetëm një çështje që denoncohet nga opozita, nuk është vetëm një çështje denoncimesh dhe akuzash, por bëhet fjalë për fakte, për mënyrën se si ka qeverisur Edi Rama dhe të tij gjatë këtyre 7 viteve të fundit dhe çfarë i kanë shkaktuar ekonomisë, çfarë po i shkaktojnë qytetarëve dhe çfarë po i shkaktojnë Shqipërisë edhe në kuptimin e marrëdhënieve ndërkombëtare dhe imazhit që fatkeqësisht sot qeveria po përcjell. Korrupsioni qeveritar është shkaktari kryesor për rënimin e përditshëm të ekonomisë, për rënimin e përditshëm të çdo familje shqiptare dhe ka marrë për masa shqetësuese ndërkombëtare. Organizata e specializuar për këtë çështje, Transparency International, ka ngritur alarmin se gjatë qeverisjes së Edi Ramës në këto 7 vjet është ngritur një sistem korruptiv që konsiderohet pa asnjë mëdyshje si kapje e shtetit. Transparency International tregon se korrupsioni është rritur si rezultat i vetëm i vullnetit politik të Ramës, ka shkatruar ekonominë, ka rritur kostot e jetesës dhe sot e kësaj dite na mban peng tek oligarkët dhe po na mban larg Bashkimit Evropian. Analiza e detajuar e Transparency International del në të njëjtin përfundim si opozita dhe pjesa më e madhe e shqiptarëve, se qeveria shqiptare është thjesht zëdhënësja e oligarkëve, thjesht zëdhënësja e kriminalëve dhe thjesht zëdhënësja e klientëve të saj. Sundimi i ligjit është i minuar vazhdimisht. Motivimi kryesor është kapja e shtetit për përfitime private. Kjo çon në shpërdorim të gjerë të detyrës publike, citoj nga raporti. 2 element kryesor për Shqipërinë, mos ndëshkimi për korrupsionin e nivelit të lartë. Zoti Ali Beaj do të prezantojë me fakte se çfarë thot për këtë pikë, por njëkohësisht dhe ligjet e bëra sipas dëshirës janë pengusit kryesor sot të zhvillimit të ekonomisë. Ligjet preferenciale që ne i kemi denoncuar, si ai korporatës së investimeve, ligji special fusha për teatrin, ligje që ulin taksat për disa biznese preferenciale, sektor preferencial, si ai i rastit të rentës minerare, ndërkohë që për 97% bizneseve shqiptare taksat janë rritur, janë qartazi shembuj të kapjes së shtetit. Ligji i lojrave të fatit përmendet në mënyrë specifike në raport, që majoranca e mbrojti dhe e promovoi, ishte një qok dhe një dhurat për bizneset e lojrave të fatit pranë qeverisë, një ligj që nuk ndihmon rregullimin, por avantazhon padrejtisht këto grupe duke siguruar fitime të jashtëzakonshme. Siç pohohet edhe nga organizata ndërkombëtare, ky ligj ka favorizuar pastrimin e parave në Shqipëri. Kompanitë e lojrave të fatit, thot raporti, të preferuara nga qeveria kanë ndikuar dhe lobuar që ky ligj të kalojë duke pasur përfitime direkte me rritje deri në 68% fitimeve, që kanë ndikuar njëkohësisht që këto biznese të jenë të angazhuar dhe në pastrimin e parave dhe ndërtimin masiv që po ndodh në Tiranë. Ndërsa vendi është zhytur në krizën e thelluar edhe nga pandemia, qeveria Rama dhe parlamenti janë shndruar në një noter që thjesht zbulosin kërkesat e oligarkëve. Ato aprovuan lehtësisht dhe në kundërshtim me çdo parim, njëkohësisht dhe kontratën për rrugën Milot-Balldren. Raporti flet për ofertat e pakërkuara që ne kemi denoncuar vazhdimisht, që kanë prishur tregun, kanë prishur konkurrencën dhe për çdo kontratë koncesionare që në infrastrukturë është dhënë pagar. Këtu duhet të kujtojmë 12 kontrata të tilla me një vlerë 2.2 miliard euro, të gjitha kontratat e koncesioneve në infrastrukturë. Kontrata e rrugës Milot-Balldren
e denoncuar nga opozita përmendet në mënyrë specifike në këtë raport. Kostot janë 2 fish më të larta se çdo të ishin normalisht dhe vlera reale e këtij projekti. E kanë çuar pothuajse në 300 milionë euro, ndërkohë që koston për kilometër në 20 milionë euro. Kompania që ka fituar këtë tender, kompania ANK, zotërohet nga një ish deputet i Partisë Socialiste dhe i vllai i tij Agim Dhendue Kola. Kjo është një kontratë kriminale në kurriz taksave shqiptarëve, por nuk është e vetmja. Në 8 vite qeverisja Edi Rama ka rritur taksat, por krimi më i madh ndaj shqiptarëve është taksa e korrupsionit, dhe ky është dështimi më flagrant i Ramës. Ai ka vrarë shpirtin e sipërmarrjes në vend, duke votuar ligje në favor të vetëm disa bizneseve, ligje të shkruara posaçërisht për to, siç raporti Transparency International nënvizoi, për të shërbyer një pakice të vogël që prej 7 viteve sundon jetën, po zotron dhe taksat e shqiptarëve. Korrupsioni gjatë qeverisjes së Ramës është një nga dështimet e tij më të mëdha. Për 7 vjet me radhë ky korrupsion në çdo qelistë qeverisjes bëri që ekonomia të përkeqësohet, rriti koston e jetesës dhe na mban larg Bashkimit Evropian. Shqipëria ka nevojë për një zgjidhje përfundimtare për ekonominë dhe për korrupsionin. Ka nevojë për një qeverisje në shërbim të qytetarëve, për ligje që janë në favor të qytetarëve, jo të oligarkëve, jo të bizneseve specifike. Ka nevojë për ndershmëri që fatkeqësisht Rama nuk e ofroi e nuk ka për ta ofruar kurrë. Për një betejë të hapur dhe të pakompromist ndaj Ramës. Bollmë, është koha për ndryshim. Është koha që të fitojnë gjithë shqiptarët, jo vetëm Rama e banda e tij. Zoti Ali Beaj. Faleminderit Jurida. Përveç atyre çfarë dëgjua të shpjeguara nga zonja Tabaku, raporti Transparency International ka hedhur dritë edhe mbi anën më të errët të qeverisë Edi Ramës. Lidhjet e tij me krimin për të mbajtur pushtetin dhe për ta përdorur atë siç bën kundra qytetarëve. Në 7 vjet, Edi Rama nuk ka punuar për qytetarët. Ka punuar për veten dhe për organizata kriminale, të cilat dihet tashmë e kanë ndihmuar atë të blej vota, ndërsa qeveria e Edi Ramës ka lehtësuar punën, fjala vjen, trafikun ndërkombëtar të drogës. Raporti konfirmoi pik për pik gjithçka çfarë ka denoncuar Partia Demokratike gjatë këtyre viteve në opozitë. Në raport përmenden me emër dhe mbiemër njerëzit kryesor të cilët kanë bler vota me krimin dhe kanë lehtësuar trafikun ndërkombëtar të drogës. Vangjush Dako, me cilin Edi Rama mburret publikisht se ka mik. Samir Tahiri, për cilën Edi Rama ishte krenar, mbani mend, gjatë kohës që ai drejtoi Ministrinë e Brendshme. Citoj: një shembull i klientelizmit politik paraqitet në rastin e ish kryebashkiakut të Durrësit Vangjush Dako, antar i komitetit drejtues Partisë Socialiste në atë kohë dhe përgjegjës për fushatën zgjedhore të Edi Ramës në Durrës gjatë zgjedhjeve të vitit 2017 në Shqipëri. Dako bashkëpunoi me klanin kriminal Avdulaj në blerjen e votave dhe friksimin e votuesve në këmbim të trajtimit të favorizuar në institucionet lokale. Këto nuk janë deklaratat tona, janë deklaratat e Transparency International. Gjithçka që kanë bërë, korrupsioni, blerja e votave, lidhjet me krimin, trafiku i drogës, kanë patur një qëllim: mbajtjen e pushtetit dhe pasurimin e palishëm. Kjo kapje e shtetit gjatë qeverisjes 7 vjeçare të Edi Ramës, siç pohohet edhe në nivelet më të larta të ekspertizës ndërkombëtare, po pasuron politikanët dhe rrjetet e tyre me kosto të rënd të qytetarëve të zakonshëm. Raporti flet për disa nga ministrat e qeverive të Edi Ramës në këto 7 vite. Samir Tahiri, Damian Gjiknuri. Të parin e përmend në lidhje me grupin kriminal të Habilave, të njohur tashmë dhe trafikimit ndërkombëtar të drogës gjatë 4 viteve të para të mandatit të parë të Edi Ramës. Më këmbësin tjetër të Edi Ramës për çështjet e pazareve korruptive, Damian Gjiknuri, raporti e përmend si të akuzuar për aferën me CEZ, me të cilën i kanë shkaktuar buxhetit shtetit një dëm kolosal dhe ekonomisë në këtë rast. E me këtë rast, raporti vën në dukje atë që e quan, ta citoj, performancë të dobët të prokurorëve në rastin e Gjiknurit, për të cilin ka patur një padi
për dëmin e shkaktuar prej 479 milion eurosh me paktin që ai bëri e për cilin favorizoi Cezi. Raporti pra ka disa lajme të këqija për qytetarët, për mënyrën se si po qeverisen dhe si po abuzohen nga qeveria e tyre dështuar. Por e ka dhe një lajmë të mirë. Lajmi mirë është se askush në Shqipëri nuk beson më tek Edi Rama dhe njerëzit e kanë kuptuar tashmë se është një kryeministër i dështuar. Këtë e treguan edhe demonstratat e rinis ditët e fundit. Të gjithë e shohin si një politikan gënjeshtar që për 7 vjet nuk bëri asgjë dhe nuk mbajti asnjë prendim. Mjaft është mjaft. Qytetarët duan ndryshimin për të patur një qeveri të ndershme që përfaqëson interesat e tyre, mbron njerëzit dhe interesat publikut. Ky pra ishte raporti i Transparency International. Faleminderit.